E nderuara kryetare e Kuvendit dhe njëherazi ushtruese e detyrës së Presidentes, zonja Albulena Haxhiu, Të nderuar deputetë të Kuvendit, Kolegë nga Qeveria, Sot janë mbushur katër muaj nga zgjedhjet e fundit në Kosovë. Pra, jo katër vjet, katër muaj. Dhe, ja ku jemi në një seancë, e cila bojkotohet nga opozita. Vetëm katër muaj pas zgjedhjeve, duan sërish zgjedhje. Ata janë të vetëdijshëm që zgjedhjet nuk janë zgjidhje. Ata nuk duan përgjegjësi, nuk duan pushtet, por dëshirojnë që këtë të mos e kemi as ne. Veçse për këtë nuk vendosin ata, vendos populli i Kosovës, i cili gjithnjë e më shumë na ka mbështetur neve në përputhje me realizimin e zotimeve tona dhe me përmirësimin e situatës së tij edhe në aspektin socio-ekonomik, edhe në atë të sigurisë. Pra, pas një qeverisjeje pesëvjeçare, është rritur mbështetja për neve. Është vështirë të gjendet ndokund tjetër një qeveri e cila ka kaluar nëpër kriza të shumëfishta, prej pandemisë COVID-19, pastaj te kriza e inflacionit dhe energjisë, mandej edhe tek sulmet e vazhdueshme të Serbisë, e ka dalë fitimtare në të gjitha rrafshet e në fund ka marrë mbështetje edhe më të madhe popullore. Dhe, çdo herë kështu do të jetë. Ne do të jemi pranë popullit, për ta, duke i shërbyer me devotshmëri, me krejt çfarë dimë e mundemi, me profesionalizëm, me integritet dhe mbështetja për neve vetëm sa do të rritet. Por, demokracia do edhe institucione. Nuk do vetëm vullnet të qytetarëve, nuk do vetëm mbështetje për politikanë e parti të caktuara. Dhe, këtu është sjellja joshtetërore e antiinstitucionale e opozitës aktuale. Ata nuk mund ta zhbëjnë vullnetin e popullit, por ata nuk e respektojnë atë dhe përpiqen që të mos marrë formë institucionale ky vullnet. Në vitin e kaluar ishte pengesa për t'u zgjedhur kryetarja e Kuvendit dhe më pas Qeveria. E meqenëse pas zgjedhjeve të 28 dhjetorit nuk e ndaluan dot këtë gjë, tash janë kapur te çështja e zgjedhjes së presidentit. Ne kemi qenë jashtëzakonisht gjenerozë në ofertat tona. Lidhjes Demokratike të Kosovës i kemi ofruar zëvendëskryeministrin dhe ministrin e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, ta zëmë, për kreun e tyre, i cili ka përafërsisht gjysmën e votave të kryetares së Kuvendit, të gruas më të votuar, dhe plus tri ministri të tjera. Gjithsej pra zëvendëskryeministri dhe katër ministri, pa pasur nevojë fare kjo Qeveri për ta. Ky është gjenerozitet. Sepse nuk kemi kërkuar votë për Glauk Konjufcën ose për Fatmire Mulhaxha-Kollçakun, por kemi kërkuar vetëm votë. Ta respektojnë vetveten, duke kryer obligimin kushtetues si deputetë përfaqësues të popullit që janë. Pra, i kemi marrë në Qeveri me zotim të qartë nga subjekti jonë, pavarësisht se nuk na nevojiten, vetëm që ata ta kryejnë obligimin e tyre kushtetues dhe ta respektojnë vetveten e tyre. Dhe, unë kam qenë i gatshëm. Vetëm dy shkronja të kryetarit të LDK-së kanë mjaftuar: Po, dhe do të bëhej menjëherë. Madje edhe në një situatë kur sërish nuk e dinim a do të mund ta zgjedhim presidentin. Për shkak se edhe bashkë me LDK-në jemi në prag të këtij numri prej 80 deputetëve. 79, 80, 81, që e bën shumë të vështirë garancinë për të zgjedhur presidentin. Vazhdimisht na thuhej që nuk mund t'i keni të tri pozitat. Pra, nuk është çështja që ta marrin zëvendëskryeministrin e katër ministri. Çështja është që nuk dëshironin që Lëvizja Vetëvendosje, paçka se i ka fituar zgjedhjet me 51,1%, t'i ketë të tri pozitat e larta shtetërore. Edhe kësaj ia kemi gjetur zgjidhjen. Edhe ky jo problem, edhe kjo vështirësi në sytë e tyre e pati ilaçin tek ne. Thamë, po e bëjmë rrokadën. Nënkryetari juaj ose kryetari juaj le të bëhet kryetar Kuvendi e Albulena Haxhiu bëhet nënkryetare e Kuvendit. Thanë, nuk e pranojmë, sepse ju e deshkeni presidentin me çdo kusht. Pra, kur mendonim që ne nuk do ta afrojmë asnjërën prej tri pozitave kryesore, kërkonin që të mos i kemi tri pozitat kryesore, e kur ne hoqëm dorë që t'i kemi të tri pozitat kryesore, atëherë thanë: jo, po ju nuk bën ta keni presidentin. Njësoj edhe PDK-ja. I ofruam rrokadën midis nënkryetares aktuale Çitaku ose kryetari i tyre Hamza të bëhet kryetar Kuvendi e Albulena të bëhet nënkryetare, e refuzuan. Nuk e pranuan as këtë gjë. Ndërkohë që refuzonin edhe takimet, paçka se neve na patën thënë që kur të vijë aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese, do të mund të takohemi, pasi që pritej aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese lidhur me dekretin presidencial, i cili ishte një orvatje për ta shpërndarë në mënyrë jokushtetuese Kuvendin e Republikës, përkatësisht legjislaturën e dhjetë. Nuk pranuan as rrokadë përbrenda Kryesisë së Kuvendit, nuk pranuan as poste qeveritare, sepse realisht nuk kishin kërkesa për vete. Kishin inat për neve. Kishin mllef ndaj neve. Por, këto nuk janë probleme që unë mund t'i shëroj. Atë çka s'ua ka dhënë populli, s'ua japim dot ne. Ndërkohë që në fakt nuk kërkonin asgjë. Kërkonin që neve populli të mos na japë atë që tashmë kishte ndodhur. Mbështetja masive, fitorja rekord për neve. Dhe sot që jemi këtu, janë nëntë parti politike të pranishme. Katër parti politike i keni jashtë: PDK, LDK, AAK edhe Lista Serbe. A na jemi nëntë parti politike këtu. Na jemi shumica e Kuvendit. Ata po dëshirojnë të shantazhojnë si pakicë që janë. Të kërcënojnë. Janë katër parti politike, të cilat, siç e tha edhe ministri i Financave, të gjithë vijnë këtu kur duhet të pengohet qytetari. Të pengohet qytetari që të ketë president të Republikës ose të pengohet qytetari që t'i ketë 200 milionë euro në pakon e përballjes me inflacionin 2.0, përkatësisht në rishikimin e buxhetit 2026. Mbushen këto ulëse kur duhet të pengohet qytetari me votë aktive. Dhe kur duhet të pengohet qytetari që të ketë president, zbrazen këto ulëse. Çka po kërkon opozita realisht, të dashur deputetë? Opozita po thotë kështu: ose populli le të na heqë krejt prej Kuvendit, ose duhet të na duhet me zor. Veç këto dy mundësi janë. Se ata janë thellësisht të pakënaqur me numrin e deputetëve që kanë. Praktikisht LDK-ja po thotë i kam 15 deputetë, po s'më vyn kurrgjë. PDK-ja po thotë i kam 22 deputetë, po s'po më vyn kurrgjë. Se tash ju po e dini, 22 plus 15 bëjnë 37, e na 57. E na 66. Këtë s'po mund ta kapërdijnë mendërisht. Dhe çfarë po i thonë qytetarëve? Po shkojmë prapë në zgjedhje, sepse ose na nxjerrni prej Kuvendit, pra prej politikës komplet, ose duhet me na dashtë me zor. Kjo është zgjedhja që do të ketë para vetes populli i Kosovës së shpejti. Por, ky bllokim që shohim ne sonte, qysh e tha edhe kryetarja, nuk është i ri. Është bllokimi i vitit të kaluar. Këto janë subjekte të së kaluarës. Janë subjekte të zanatit të vjetër. Subjekte të mplakura, lodhura e dërrmuara, të cilët po përpiqen që karakterin e tyre ta bartin edhe në popull, duke i pamundësuar funksionimin demokratik të institucioneve. Dhe, ajo çfarë qartazi i ka brengosur më së shumti është fakti që kur na u tha që ne e dashkemi presidentin gjithsesi për vete, Glauk Konjufca, Fatmire Mulhaxha Kollçaku u tërhoqën dhe erdhi Feride Rushiti dhe Hatixhe Hoxha. Dhe, u organizua votimi dhe Feride Rushiti 63 vota. Pra, Republika e Kosovës praktikisht e ka presidenten. Ajo çfarë s'ka, nuk e ka konstruktivitetin elementar të opozitës për këtë gjë. 63 vota, Kosova ka presidente. Feride Rushiti është e gatshme dhe gatishmëria e saj është nder për Republikën e Kosovës dhe për neve si përfaqësues e si politikanë, si deputetë e si Qeveri. Unë e falënderoj doktoreshën Feride Rushiti, që si lidere e shoqërisë civile ka pranuar të kandidohet. Dhe, unë ju falënderoj të gjithë juve për mbështetjen që ia keni dhënë dhe 63 vota që tregojnë se Kosova mund të ketë presidente të re. Por, të nderuar deputetë, Kosova për të pasur presidente të re duhet të ketë opozitë të re. Opozita është e vjedhur. Kjo opozitë mund të sjellë ndonjë fytyrë të re, por zanatin e karakterin e ka të vjetër. Prandaj edhe janë në rënie të lirë. Janë duke rënë vazhdimisht nëpër ciklet elektorale. Sa më shumë që mbahen zgjedhje, aq më poshtë po shkojnë. Dhe asnjë mësim nuk po e nxjerrin. Për besë, do të ishin qesharakë sikur të mos ishin të gjorë. Kjo do të ishte një komedi e bukur, sikur mos të ishte gjithë ky mjerim politik. Po edhe mjerimi politik në fund nuk është ndonjë e zezë e pakapërcyeshme. Ajo çfarë e bën të pafalshme, e rrjedhimisht të pakapërcyeshme, janë ato dhjetëra e dhjetëra miliona euro që i humb Kosova për shkak se duhet të organizojë zgjedhje të panevojshme dhe për shkak se s'i bën dot reformat dhe nuk merr mbështetjen financiare nga bashkësia ndërkombëtare, për të cilën kemi aq shumë nevojë e që besa edhe të drejtë dhe e meritojmë. Ky është problemi që e kemi me destruktivitetin e opozitës. Sepse çështjet e imazhit e të shijes edhe tejkalohen. Edhe të qeshurat e mjerimet kapërcehen. Mirëpo, koha e humbur dhe paratë e shkuara dëm janë të pakthyeshme. Prandaj, qytetarët e Republikës do ta kenë shumë parasysh këtë situatë në të cilën ka deputetë totalisht të papërgjegjshëm për popullin e Kosovës dhe Republikën tonë. Ne aktualisht kemi më shumë pushtet sesa sonte ta kishim edhe formalisht Feride Rushitin, presidente të Republikës. Unë jam kryeministër i Republikës, Albulena Haxhiu është kryetare e Kuvendit, Albulena Haxhiu është ushtruese e detyrës së presidentes. Pra, të tri pozitat ne i kemi. Ata thonë se kjo është e papranueshme për ta, në ndërkohë që ata na kanë vulosur neve në të tri pozitat. Me zgjedhjen e Feride Rushitit, presidente të Republikës, Vetëvendosja ka më pak pushtet, jo më shumë pushtet. Sepse liderja e shoqërisë civile bëhet presidente, të cilën, siç e dini ju, e kanë lavdëruar shumë herë shumë deputetë të opozitës, e në veçanti Hykmete Bajrami e Vlora Çitaku. E kanë lavdëruar. Feride Rushitin dhe tash kërkojnë madje që ajo ta bëjë edhe tërheqjen e kandidaturës për presidente. Merrni me mend, iracionaliteti, palogjikshmëria e tyre, sa poshtë ka rënë dhe sa e pashpresë është. Ne kërkuam prej tyre paraprakisht që të na i sjellin tre kandidatë, PDK e LDK, që së bashku mund ta sjellin realisht veç një kandidat. Por, le t'i sjellin tre, ku ata propozojnë e na mbështesim. U refuzua. Prej refuzimit të kandidatëve konsensualë e deri te kandidatja Feride Rushiti, ne propozojmë, ata refuzojnë. Dhe, krejt në fund, unë bisedova edhe me profesoreshën Hatixhe Hoxha, nga e cila kërkova një përpjekje të fundit që ajo të tërhiqet nga kandidatura dhe ju, të nderuar deputetë, të mund t'i jepni votat, nënshkrimet përkatësisht, e mandej edhe votat për dy kandidatë që do t'i kemi, ku njëri nuk do të ishte më Hatixhe Hoxha, po bashkë me Feride Rushitin do të ishte një kandidat i LDK-së. Ju e dini që ata i kanë 15 deputetë, 15 vota, 15 nënshkrime në rastin më të mirë dhe këtyre do të mund t'ia bashkëngjitshim edhe aq sa i nevojiten, për shembull 15, dhe nuk do të kishte sërish asnjë kandidat të Lëvizjes Vetëvendosje, veçse nga shoqëria civile dhe nga LDK-ja. Ju e patë që kryetari i tyre as nuk denjoi të japë përgjigje. Njësoj siç nuk më është përgjigjur as kur i kam shkruar mbrëmë. Është një lloj mbyllje. Është një lloj vetëmjaftueshmërie tejet e çuditshme, e cila veç shërbim publik nuk është. Dhe tash ndodhemi në këtë pikë, në të cilën natyrisht ne s'kemi se çfarë bëjmë më shumë. I kemi provuar që të gjitha. Nuk mund ta gjeni një subjekt politik më gjeneroz sesa subjekti ynë, Vetëvendosja, me partnerët e saj Guxo dhe Alternativa dhe me partitë e respektuara të pakicave, me të cilët bashkë e krijojmë mazhorancën prej 66 deputetëve. Ne këto oferta i kemi bërë së pari në takime, në komunikime, e më pastaj edhe publik. Gjithçka dihet. Por, ajo që më së shumti është kuptuar është se nuk ka vuajtur opozita kosovare nga ofertat e mazhorancës, por përkundrazi nga mungesa e vullnetit të saj për çfarëdo bashkëpunimi për të mirën e përgjithshme dhe për funksionimin e institucioneve. Më lejoni që në fund unë t'ju falënderohem të gjithë juve, sepse qëndrueshmëria juaj, përgjegjshmëria juaj ka dëshmuar se ju jeni tamam siç e keni funksionin, deputetë të Republikës së Kosovës. Me keqardhje, nuk mund të them për ata të tjerët një gjë të ngjashme, por shpresoj e besoj që votuesit e tyre këtë mungesë të tyre do ta shndërrojnë në një mungesë të përhershme, ashtu që ata të mos kenë më nevojë të bojkotojnë, sepse nuk do të munden as të vijnë këtu e ta keqpërdorin ulësen duke e lënë atë të zbrazët, në vend se të jetë zëri i qytetarëve që kanë sakrifikuar shumë, që punojnë ndershëm dhe kontribuojnë aq shumë për Republikën e Kosovës si buxhet, si zhvillim ekonomik e si përparim i gjithmbarshëm shoqëror. Edhe një herë, faleminderit të gjithëve!